mat televizion gjatë 15 viteve jetë, është përpjekur të transmetoj çdo material për popullin e matit në mënyrë që të lërë gjurmë në memorje, duke përçuar në video, audio dhe tekst në çdo cep të matit. Sfida më e vështirë është të jesh vetja në një botë ku çdo kush përpiqet të të bëjë të ndihesh ndryshe. Dhe mat televizion ka qenë ndryshe, por vetvetja në këtë botë që të gjithë mundohen ta ndryshojnë. Mat televizion gjatë këtyre 15 viteve ka transmetuar një mori materialesh për të gjitha grupmoshat dhe këtë radhë zgjodhi të shfletojë arkivin e tij, duke sjell në fokus një cikël të emisioneve për të rinj, Top Hits, Flashback, Tash e Theme VIP dhe Ups. Mat televizion u mundësoi të rinjve matjan hapësirën e nevojshme për të dëgjuar dhe votuar këngët që u pëlqejnë më shumë, ose të informohen për të rejat më të fundit dhe Tash e Themet për botën e Hollywoodit, si dhe për të qeshur pafund me aksidente të ndryshme. Të prezantuara dhe të përgatitura me profesionalizëm nga moderatorët e mat televizion, që pavarësisht moshës së tyre përzgjodhen të sillni tek shikuesit e medias tonë lokale dhe tek bashkëmoshatarët e tyre dhe jo vetëm, ato çfarë u duhej dhe çfarë kërkonin, disa orë argëtim në logon e mat televizion. Dyshimi është gur argjenti i së vërtetës dhe misioni i medias për të qenë dyshues me rrjedhën e të qenurit investigues, sepse nëse dyshimi është pjesë e përditshmërisë, zgabohet asnjëherë. Kush dyshon në gjërat që bën vetë, ka tonet e të qenurit filozof. Institucioni i mat televizion në 15 vite transmetimi ka qenë gjithmonë dyshues dhe përgjegjës për t'i bërë edhe më mirë ato çfarë ne kemi transmetuar tek të tjerët. Që ta ndjekim atë në rënditjen javore të 10 personazheve VIP më të votuar nga ju përmes kësaj poste elektronike. Ky urim shkon për të gjithë ju miqtë të dashur. E nisëm kështu fillimin e vitit 2011 duke shpresuar që të jetë sa më i mbar për të gjithë ne. Mat televizion la kështu gjurmë në memorien e shumë të rinjve, duke ju afruar botës së tyre, duke u bërë një televizion mjaft i dashur edhe për këtë grup mosh. Cilim të kjo në këtë blok, aksidente automobilistike të shkaktuara në rrugë të ndryshme, për post të vrarave që mund të kenë njerëzit, duke arre të qeshura. Ndjekim më tek materialin e një. Ti më shumë rreth tyre, le të ndjekim një vetë prezantim nga vetë vajzat të cilat janë të ftuara në emisionin tonë. Unë jam Gjergjiçi në klasën e 9, hobi im është shpërthimi, që e kam filluar që në moshën time të vogël dhe vazhdoj. Tjene 10 personazheve VIP më të votuar nga ju për mes postës sonë elektronike dhe shëtheme VIP e tja. Moshë shumë të vogël janë kaq të ëmbël, por shpeshherë bëjnë qesharak me disa nga veprime që ata bëjnë ose me disa nga aksidente që ata pësojnë. Për të qeshur dhe ju së bashku me ne... Mat televizion duke pasur një përvojë mjaft të mirë në përgatitjen e një sër emisionesh për të rinj, s'do të rresh së pasuri në qendër të vëmendjes sërish ato. Gabimi atij që punon me dëshirë dhe ëndje është më i mirë se të qelluarit të atij që punon pa dashur. Kështu janë edhe moderatorët. Punojnë në ëndje, sepse forca e mendimit hyn në punë më shumë se teu i shpatës. Prandaj ne transmetojmë ato në mënyrën më profesionale. Të qëmurit profesional nuk varet nga kushtet e jashtme, por nga faktoret e brëndshëm. Pronarët e mat televizion luftin dhe afrin vani, si dhe stafin dhe vite, kanë sjell në shtëpi tuaja në logon e mat televizion të pare të ndryshe të gjërave. Dhe thonë se nëse të tjerëve u vjen diçka e re prej teje, atëherë ke bërë një hap drejt pavdekshmërisë. Dhe mat televizion në misionin e ti ka bërë hapa drejt pavdekshmërisë.